Pse më ka ble gaca Range Rover? Qyqa mi gru, kur ta bleu maj? Po shefi mi gre, shefe se pasolli gaca për 8 marsin, plas kejnotit të shite. Pa ja maj gru, qa i nati po thu? Prit, prit, se më ka sjellë një gjë tjetër, kjo është më e madhe. Pa, tu ke për të ra për tokë fare ti. Shife, shife, tre shampoo i la Purity, jo një, pa tre copë. Qyqa maj gru e pas ke pas gocën lekiste të madhe, tre shampo pri here. Pa ishte ofert ke webi me budallaqe, tre copë 30 euro ka 48 euro. Qyqa maj gru kam i porositën e unë atë shtash. Porositi pra se deri me 31 mars oferta, në hajde hajde si porosisim bashkë, se ta bëj xhiro me Range. Erdha gruje, erdha, qa ty më prit? Hajde gruje, me shampo Purity festojmë 8 marsin, edhe me Range-in, me Range-in.